Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar psikologja Lorela Garuli, që sa herë vjen në studio ne shfrytëzojmë çdo sekond për ta pyetur për çdo lloj gjëje. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Lorela, shumë kënaqësi që je këtë mëngjes me mua në 7:05. Do të flasim për adoleshentët, do të flasim për marrëdhënien me prindin, a mund të jenë shok, a mund të jenë shok të ngushtë, apo duhet të jenë thjesht në rolet e tyre fëmia edhe prindi. Për këtë çështje do të diskutojmë ditën e sotme, kështu që besoj se është një nga ato tema që ka interes shumë të madh, sidomos për një pjesë të konsiderueshme të prindërve të cilët i kanë fëmijët adoleshente dhe kanë edhe ato mos kuptimet e mëdha mes brezave që theksohen gjithmonë edhe më shumë në kohët e sotme. Lorela, a mund të jenë shok të ngushtë prindrit dhe adoleshentët? Unë mendoj se prindrit nuk duhet të jenë dhe nuk kanë pse të jenë shok jo të ngushtë, po fare shok në kuptimin e shoqërisë me fëmijët e tyre, as në adoleshencë dhe as në një moshë më të hershme, sepse misioni apo qëllimi i tyre është krejtësisht i ndryshëm nga ai një shoku apo një shoqe, dhe për këtë arsye ne vetë jeta, domethënë, kemi 2 prindër, 4 gjyshër edhe shumë shoqe dhe shok. Që do të thotë, kanë tjetër funksione dhe marrëdhënia shumë e ndryshme. Roli i prindit është që t'i vendos fëmijës disa limite, kufij, jo vetëm në kuptimin e keq të rregullave dhe të autoritarizmit, por edhe njëkohësisht të dhënies së sigurisë. Domethënë është një marrëdhënie jo aq reciproke saç është ajo shoqërore. Domethënë shokët nuk kanë për detyrë të edukojnë njëri tjetrin, të mirërisin njëri tjetrin. Prindrit e kanë këtë detyrë. Kështu që në këtë sens them që janë 2 role funksionalisht dhe cilësisht shumë të ndryshme njëri nga tjetri. Përpiqen prindrit që të marrin edhe rolin e shokut për të pasur më shumë komunikim me fëmijët e tyre, pra mendojnë që kur ti je në rolin e prindit, fëmia stepet për të treguar gjithçka, e nëse ti je shok, ai do të thojë gjithçka. Është vërtet që besoj edhe ju gjithë kemi dëgjuar rëndom prindër që thonë mi tregon të gjitha. Po, mi tregon të gjitha, mami është shoqja më e ngushtë, ose çunin e kam si shok, domethënë. Në këtë sens them që të paktën profesionalisht në tash jam më shumë si një nevojë të prindit për të qenë shumë i rëndësishëm apo shumë i afërt. I rëndësishëm është padyshim, por shumë i afërt dhe për të konkuruar, për të mos pasur konkurrencë, në thonjza shoqe të tjera. Okej, shpresoj mos i shkoj kjo dhe në marrëdhënie që mund ketë fëmia më vonë. Okej, dinamikat janë shumë të koklavitura faktikisht. Dhe ajo që ndodh është që më shumë po them është një nevojë e prindit që të ketë këtë rol kaq special në jetën e fëmisë. Prindi është special, domethënë mami dhe babi, fëmijët që rritet me të 2 prindrit, mirë apo keq, se gjithë prindrit gabojnë, sepse janë njerëz rreth, kanë 2 shtylla, 2 themele shumë të forta. Të tjerët janë po themi, ose nëse është një tablo shumë e madhe, prindrit janë po themi ngjyrat kryesore apo ato gurat kryesore të mozaikut, të tjerët janë plotësues, janë detajet plotësuese në një farë mënyre. Kështu që në këtë sens, për qetësuar pak të merakullin e prindërve që duan të jenë shoqe të ngushtë, mund të themi që nuk kanë pse, sepse ata janë tashmë, janë gjashtë shumë të rëndësishëm për fëmijët e tyre, por nuk mund të jenë shok edhe shoqe. Po pse duan këtë rolin? Pse insistojnë për të pasur edhe rolin e shokut të ngushtë? Mendoj apo shoku, në përgjithësi. Po, babai shoku, nëna shoqja më e ngushtë e vajzës apo e djalit, mund të ketë një ndarje nëngjinore. Ajo që unë besoj është sepse ajo që po thoja, pra janë vetë prindrit që kanë këtë nevojë për të pasur këtë rol, sepse kështu mendojnë që mund të prindërojnë më mirë. Pastaj, varet dhe nga rolet që ata vetë domethënë si është prindëruar me ta. Nëse nuk kanë patur ose nuk kanë parë një model tjetër komunikimi në familje, ju duket sikur duke qenë shok-shoqe. Po çfarë ndodh po ti je shok-shoqe me fëmijën? Ka disa gjëra që prindi nuk i di për jetën e fëmijës, dhe sidomos adoleshent, pastaj i rritur, dhe është okay të mos i di. Domethënë në radh parë mendoj që duhet të shëndor. Çfarë nuk duhet të di dhe nuk duhet të kërkoj për të ditur? Sepse varet deri ku shkon tendenca ose dëshira e prindit, se besoj të gjithë prindërit do duan të dinë çdo gjë për fëmijët e tyre, sepse kështu mendojnë se fëmia është i mbrojtur, kanë përshtypjen. Patjetër që po. Nuk po i gjykoj. Tani deri ku duhet të shkojnë ata me kërkimet në lidhje me fëmijën adoleshent? Unë këtë nuk po i gjykoj, thjesht po përpiqem ta shpjegoj dhe ta kuptoj. Lidhur me shumë marrëdhënie intime të fëmijës. Nuk duhet i dinë. Nuk ka pse të dinë. Domethënë e kuptoj merakun. Po shumë herë prindrit për më tepër lidhur me për të kaluar dhe për ngjarjet disa javë më parë tek pjesët intime të seksualitetit, shumë herë prindrit nuk janë vetë përgatitur për të folur me fëmijët për këto, kështu që prandaj them që në radhë parë fëmia ka nevojë për kufi të qartë dhe të sigurt, kufi në sensin e shëndetshëm. Pra, dhe fëmijës vetë të mësohen kufit se deri ku të tjerët kanë të drejtë ta prekin si psikologjikisht si fizikisht. Kështu që në këtë sens, kjo është detyra kryesore e prindit. Të rrisë si fëmijë jo të lumtur nga ata që kemi mësuar shohim nëpër reklama kështu me lule, me rozë, me qiell pare, ajo
ajo nuk është reale, por fëmijë qetë, fëmijë që ndihen qetë, fëmijë që ndihen të sigurt, fëmijë që kanë besim të flasin në shtëpi, kështu që në këtë sens besoj që nevoja kryesore e prindit i cili do donte të ishte shoku shoqja e ngushtë e vajzës apo e djalit, është pikërisht nevoja e tij për ditur çdo gjë siç ti the, por edhe për të komunikuar. Megjithatë, unë besoj që një prindërim i mirë i shëndetshëm, patjetër që ka një komunikim shumë të mirë, pa qenë detyrimisht shoku shoqja e çunit apo e djalit apo e vajzës. E kuptoj. Mirë, për të saktësuar një gjë për prindërit që na ndjekin. Kur themi nuk duhet të dinë çdo gjë, domethënë, ata nuk duhet të kërkojnë, nuk duhet të gërmojnë çdo gjë për jetën apo të insistojnë për të ditur çdo gjë nga jeta e adoleshentit, apo edhe nëse bëjnë këtë, nuk duhet i bie në sy adoleshentit që e din këtë informacion. Absolutisht e para, nuk duhet gërmojnë. Unë jam gjithmonë për të vërtetën. Domethënë nëse e din dhe bëjnë sikur se din, kjo është pak e padrejtë. Se e di pse e them këtë, se has edhe raste në praktikë, domethënë si në jetën personale ashtu edhe profesionale, prindër, sidomos të atyre, domethënë që kategorisë së dytë, kur fillojnë pubertetin apo adoleshencën, për shembull fëmijët mund të kenë ditar, mund të kenë një blok kujtimesh, pak më po ja hapin ja lexojnë. Ja hapin ja lexojnë, marrin vesh 1000 gjëra. Dhe fëmija ndihet i tradhtuar, po shumë e rëndë si për një fëmijë, si për një adoleshent, të ndihet i tradhtuar. Dhe në këtë rast prindi jo vetëm që nuk është afruar nga komunikimi dhe në raport marrëdhëniesh me fëmijën, po është larguar, sepse shumë e ndershme tulet të flasë. Edhe nëse e ka parë, duhet i kërkoj falje fëmijës që ka kërkuar tek gjërat e veta, ka lexuar një gjë që nuk i takon, ka thyer limitet, se ç'a ndodh tani. Paradoksalisht prindërohet ndryshe dhe në një moshë caktuar fëmijës, pra birit apo bijës, fëmijës në këtë sens të familjes, mund të jetë 20 vjeç, s'është më fëmijë, i kërkohen disa gjëra që fëmia nuk i ka mësuar kurrë në familje. Për shembull, ky është një shembull që slitet me temën, për të kuptuar këtë paradoksin që funksionon. Prindrit shumë herë mund të mos jenë shumë motivues. Pra, që të vegjël fëmijët mund të mos t'i kenë inkurajuar për të zbuluar talentet, mund të kenë vënë gjithmonë theksin tek pikat e dobta, tek vështirësitë që fëmia ka. Dhe vjen fëmia 20 vjeç dhe i thon, po si e ka që ngafet ti? Po si e ka që pasigurt ti? Po ha pra, si është për veten tonë. Po ha pra, pyes edhe unë, si ka mundsi? Kjo është një pyetje, përgjigjja e cilës vjen nga prindërimi, vjen nga fëmiria, vjen nga marrëdhënia me, kështu që e njëjta gjë dhe me punën. Po pse çfarë lidhje ka kjo me ka prindëruar keq? Prindi që fëmia mund t'i duket aq ngathet 20 vjeç, se kjo çështja e prindërimit është kaq e ndërlikuar edhe vështirë dhe sfiduese dhe bukur sa ti pse ti ke gjithmonë shumë të dha. Po është shumë dhe unë këtë po përpiqem të them. Dhe kam përshtypjen se prindërit gjithmonë janë në dilemën apo e bëj mirë rolin tim apo jo. Po, shumë e vërtet që prindrit kanë shumë pasiguri, kanë ankth, është okej t'i kenë, është njerëzore t'i kenë. Besoj që nuk ka asnjë shkollë të mësoj se si ti jesh prind i mirë. Do me thënë asnjë profesionist, qoftë edhe ne psikologët apo nuk e di, edukatorët, gjithë kur prindërojnë, sepse hyn vetja personale në këtë sens që sado profesionist i mirë t'jesh, patjetër që do gabosh, dhe është njerëzore, nuk ka asgjë të keqe këtu. Por e mira është që ne gabimet t'i kthejmë në mësime, në sensin e të kuptuarit asaj që po ndodh. Dhe një gjë që është shumë e rëndësishme që nuk e bëjmë edhe që unë do e them gjithmonë. Si janë ca gjëra që i them gjithmonë dhe them s'ka gjë se i përsëris, sepse janë shumë të rëndësishme, të komunikohet me fëmijën dhe duke i thënë që unë nuk e di ç'të të them sot. Do përpiqem do e mendoj, sepse fëmijët bëjnë shumë pyetje. Edhe momentet që bëjmë pyetje dhe ne i themi, ne si tritur i themi që çfarë janë këto pyetje, ku i mësove? Ke kopshti, ke këtu, ke aty, dhe me thënë, fillojmë gjejmë fajtorin kush po ma që edukon fëmin që i flet për këtë gjëra. Mbyllim i port komunikimi. Po sot mbyllim një, nesër një tjetër. Dhe pastaj nuk mund të pretendojmë të jemi shoqe të fëmijëve. Që në këtë sens, unë jam gjithmonë pro të qenit njerëzor. Prindi nuk është perëndi. Domethënë duhet ta ulim nga ky piedestal, ta çmitizojmë sepse kjo i shërben pritshmërive më reale që ka fëmia, por dhe vetë ankthit prindit, ul ankthin e prindit. Një prind jam e sigurt që mund të prindërojë më mirë pa pasur kaq shumë frikën e gabimit, sepse ajo që unë has për shembull rëndom është që shumë herë prindrit vinë në terapi, patjetër kur ka një problematik, një shqetësim, dhe një nga pyetjet kryesore apo meratjet kryesore të takimeve të para është mos e kam bërë unë gabim, nuk e di se kështu kam menduar se është më mirë, edhe domethënë ajo që unë përpiqem gjithmonë të bëj është që ti qetësoj që është okej dhe po të ke bërë gabim, thjesht është akoma më okej që po kërkoj ndihmë. Kështu që ajo që dua të them është që nuk ka nevojë të jenë shoqe të ngushtë, të mbivendosen këto limitet. Thjesht mund ta bëj këtë. Kam përshtypjen se nga kontaktet e shumta që mund të kesh me prindërit e fëmijëve dhe adoleshentë, mund të thonë që si kjo bota është bërë shumë e vështirë, pasiguritë janë shumë të mëdha, unë nuk mund të jem i qetë kur ai bën aktivitete ndryshme, prandaj duhet di shumë edhe prandaj përpiqem ta trajtoj si shok që të mësoj më shumë për fëmijën. Po,
Kjo është e vërtet, në fakt që... Sepse dëgjojmë gjithmonë që thonë, tjera ko kanë qenë atë. Jemi ndryshe sot. Sot nuk e kupton nga të vjen e keqja. Mendoj që Nuk dua të justifikoj prindrit kur gërmojnë për të mësuar më shumë, por besoj se kjo është mundësia që kanë kur përpiqen të kuptojnë më shumë tek fëmia apo të gërmojnë më shumë nga fëmia. Po, është drejta e prindit absolutisht të di se me kë shoqërohet fëmia, absolutisht, dhe sa më i vogël tjetër aq më mirë është që të ketë dhe informacion lidhur me mbas edhe fëmin tjetër që po shoqërohet, familjen, shkollimin, lidhur me faktin që kanë ardhur kohë të vështira se në kohën tonë ka qenë më lehtë. Kjo është një iluzion i madh, sepse lidhur me këtë mund t'japim vetëm një dëshmi shumë të shkurtër, është një dëshmi historike, domethënë një nga papiret e Egjiptit lashtë, flasim pra këtu nuk e di mijëra vjet më përpara, në të cilin një nga klerikët kishte pasqyruar sigurisht nëpërmjet imazheve faktin që ku po shkojnë këta të rinj. Domethënë që po ankohej për rinin e kohës të cilën ai po shikonte. Pra ishte një i rritur, një adult dhe po kritikonte të rinj. Domethënë është një gjë ndërbreznore, është një gjë e vjetër sa njerëzimi, është një gjë që do vazhdoj, që sigurisht ka ca motive psikologjike, sociale, antropologjike në thelb, që njeriu gjithmonë brezi veti duket më i mirë, mbase sepse ka nevojë të kapet tek tradita, tek historia, tek vlerat e veta. Me këtë duhet të them që ka pasur sfida, do ketë, pas 20 vitesh do ketë sfida tjera, mund të jemi këtu duke i fol prapë domethënë. Po, vetëm se do jemi me thinja më shumë në kokë. Do jemi ne që do themi akta. E kuptoj. Më duket mua apo ka një ulje të moshës adoleshencës kur fëmijët kalojnë në fazën adoleshencës. Më duket sikur është ulur pak pragu. Ka një ulje të moshës që të pubertetit, pra që puberteti janë ndryshimet fizike, fiziologjike, me karakter seksual sekondar, gjithë ndryshimet që pëson trupi një individi që bëhet gati për të kaluar nga fëmijëria në adoleshencë, po ka një ulje sipas studimeve, ka një fillim më të hershëm, pra dhe që vajzave u vjen cikli i parë, djemt para përgatiten, kështu që në këtë sens po ka. Domethënë është puberteti dhe pastaj nis adoleshenca që është tërësia. E kuptoj. Mirë, çfarë mund t'ju themi sot prindërve të cilët na dëgjojnë, e kanë dëgjuar edhe bisedën, që duhet të ndryshojnë në mënyrën e tyre të qasjes edhe të rutinës në raport me fëmijët, pra për të bërë të ndarjen apo për të hequr dorën nga kjo dëshira për të qenë edhe shok edhe prind njëkohësisht, për të qenë në rolin e prindit, po çfarë nuk duhet të bëjnë më apo duhet të bëjnë më mirë në vijim? Një orientim shumë dashamirës mendoj unë do të ishte që të përpiqen ta njohin fëmijën e tyre si një individ tërësisht i ri, që ka karakteristikat e veta, ka personalitetin e vet, ka pikat e veta të forta, ka vështirësitë e veta në të cilat duhet ta ndihmojnë t'i kalojë. Dhe fëmia nuk është një produkt mekanik apo një kombinim gjenesh nga mami, nga babi, nga gjyshi, nga gjyshja, dhe do jetë siç prindi do, absolutisht. Domethënë, sa më shpejt të heqin dorë nga ky mendim, aq më lehtë do të prindërojnë, dhe aq më të qetë do jenë dhe fëmijët. Sidomos dhe për adolescentët, shikoj shumë herë prindër që vendosin objektive apo synime në emër të tyre. Ndërkohë që është okay që fëmijët... Ose ëndrat e tyre duan të shikojnë të realizuara tek fëmija. Flas edhe për rregullat apo normat apo gjërat që fëmia duhet ndjek, duhet bëj se si duhet jetë. Domethënë, fëmijët nuk kanë karakterin e prindërve, është një njerëz i ri. Domethënë këtë mund të them. Ashtu si në shoqëri, me që jemi në këto ujëra, kur ne njohim një shoqë, një shok të ri, një partner, nuk është që kemi tendencën ta shikojmë dhe ta bëjmë si vetja, detyrimisht. Kemi tendencën ta njohim për atë që është. Dhe nëse mundemi, të kemi një rrugtim të mirë të bukur bashkë. Domethënë, kjo duhet të jetë edhe në rastin e prindërimit, po disa herë me më shumë liri, rritje të pavarësisë të autonomisë edhe dëshirë për të rritur dhe për ta njohur për atë që është. Një pyetje të fundit kam kur flasim për adoleshentët. Kur adoleshentët të thonë ti nuk e di këtë gjë. Mund t'i thuhet, mbase nuk e di, më ndihmo ta kuptoj. Okej, sepse besoj se dëgjojnë shumë shpesh prindrit e sot. Patjetër. Këtë fjalë nga adoleshentët. Ishte shumë kënaqësi. Që të mëngjes me mua është gjithmonë shumë kënaqësi. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7/5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.